qoftë ekonomik dhe qoftë social. Nëse sot ne flasim uh, me gojën plot për hapin që Shqipëria po hedh drejt Europës, nëse Shqipëria e 2030-ës nuk është më një ëndërr, por është një projekt për t'u vënë në jetë, sigurisht ne duhet që të operojmë me të njëjtat instrumenta ashtu siç operon çdo shtet europian. E thënë kjo, ë duhet që t'i rikthehemi një herë një historiku të gjatë që Shqipëria ka pasur me hekurudhat. Në vendin tonë ne kemi trashëguar 420 kilometra hekurudhë të ndërtuara nga fillim vitet 50 deri në vitet 86, ku kryesisht lidheshin qytetet kryesore si Tirana, Durrësi, Shkodra e Pogradeci më vonë, Fieri dhe Vlora. E gjithë ky stok i hekurudhës prej 420 kilometrash është përdorur shumë në vitet e monizmit, por jo më pas. Unë shpeshherë them që mbas një sistemi i cili zhduku nga ADN-ja jonë pronën private dhe në mungesë të lirisë, Shqiptarët gjetën shprehjen e lirisë tyre tek automjetet dhe vendosën që ta abandononin transportin hekurudhor, që ishte një transport kolektiv, dhe secili preferoi që të merrte një automjet si për të treguar që tashmë jam i lirë dhe është më mirë që të kem një automjet se sa të përdor transportin publik. Dhe kështu vitet kaluan dhe hekurudha nuk pati kurrë mundësinë që të investohej, të rikonstruktohej apo që të shërbente ashtu siç shërbente dikur. Megjithatë, që në fillim të mandatit të parë, qeveria Rama e vuri si synim rehabilitimin e hekurudhave dhe padyshim edhe ndërtimin e veprave të reja hekurudhore. Por për t'ju thënë të vërtetën, dua ta ndaj këtu me ju, e themi shpesh, kemi kaluar një kalvar të gjatë të këtij procesi, pasi në pamundësi për t'ju përgjigjur edhe kërkesave të infrastrukturës rrugore, që ishte imediate, edhe kërkesave të infrastrukturës hekurudhore, u vendos që infrastruktura hekurudhore të mbështetej me fondet e Bashkimit Evropian. Dhe Këtu do të përmendja vetëm një rast, duke qenë se ai është rasti fatlum tashmë dhe ka marrë udhë, që është hekurudha Tiranë-Durrës. Për hekurudhën Tiranë-Durrës aplikimi ka nisur në 2014, nuk është humbur asnjë ditë kohë nga qeveria Rama. Por Fatkeqësisht, për shkak të burokracisë së gjatë, për shkak ndoshta edhe të mungesës së besimit që donatorët kishin ndaj Shqipërisë dhe vetë komisioni në atë kohë, u deshën vite e vite të gjata deri në 2020-ën që më në fund Shqipëria të merrte dritën jeshile për nisjen e projektit të ndërtimit të hekurudhës Tiranë, Aeroporti i Rinasit, Durrës, e cila e cila sot sigurisht ndodhet në një fazë të përparuar, mbi 75% e këtij projekti tashmë është e përfunduar, ne parashikojmë që në fund të vitit 2025 të kemi të dorëzuar këtë hekurudhë, por sigurisht më pas fillon plotësimi i komponentëve, siç është ndërtimi i 10 stacioneve që do të ketë nga Durrësi në Rinas dhe më pas nga Rinasi në Tiranë, apo dhe elektrifikimi i hekurudhës. Duhet thënë që të gjitha projektet hekurudhore që tashmë ne kemi janë projekte hekurudhore të elektrifikuara, duke pasur parasysh që sensi i transportit hekurudhor mbi të gjitha është se është një transport miqësor me ambientin dhe nga ana tjetër është një transport eficient me xhepin e çdo qytetari. Kështu që të gjithë komponentët së bashku do të jenë përfunduar në pranverën e vitit 2026, duke na dhënë kështu mundësinë e fillimit të një Transporti totalisht të ri, transportit modern të hekurudhës. Në planet tona parashikohet që në 10 vitet e ardhshme Shqipëria do të ketë një rrjet modern hekurudhor prej 530 kilometrash, të cilët do të lidhin veriun dhe jugun dhe e thënë kjo, unë do ta vazhdoja këtë prezantim me Vorë Hani Hotit, një hekurudhë ekzistuese, por sot vetëm në përdorim të disa vagonave, të cilat çojnë dhe bijnë mallra, por në sasi shumë të vogla. Dhe nga ana tjetër, tashmë, pasi kemi mbaruar të gjithë proceset e gjata burokratike, pasi kemi mbyllur pjesën e projektit të detajuar dhe pasi kemi përfunduar gjithçka, jemi gati që në trimestrin e fundit të vitit 2025 ne të nisim kantierin për ndërtimin e hekurudhës Vorë Hani Hotit, tashmë gjurma e re, tashmë me parimet e reja të elektrifikimit, stacioneve të reja, eficiencës energjetike dhe gjithçka tjetër, por mbi të gjitha duhet të themi se grupi që punon tashmë për hekurudhat ka krijuar një eksperiencë shumë të mirë, kjo e thënë edhe nga donatorët e huaj dhe unë jam besimplotë që gjithë ky proces do të ecë shumë më shpejt se Tiranë Durrësi. Në ndërkohë, vetëm para pak ditësh, ne kemi marrë lajmin e mirë dhe kemi firmosur këtu në Tiranë në prani të kryeministrit edhe të zëvendëspresidentes Kaja Kalas të Komisionit Evropian, marrëveshjen për financimin e segmentit të parë të korridorit të 8, duke kompletuar kështu uh, korridorin e 8 ashtu siç u thashë, se është një korridor i cili përmbush kushtet e transportit rrugor, hekurudhor, transportit energjetik edhe atij të sigurisë militare pra. Kështu që rehabilitimi i Durrës Rrogozhinës është segmenti i parë i korridorit të 8, gjatësia është 34 kilometra dhe punimet për këtë fillojnë në tremujorin e parë, pra në janar të vitit 2026 hapet një kantier tjetër në Republikën e Shqipërisë pas fundit të vitit 2025 ku hapim Vorë Hani Hotit, në fillim të 2026 hapet Durrës Rrogozhina, duke e kthyer Shqipërinë edhe në një kantier të hekurudhave. Në ndërkohë që rehabilitimi i linjës Rrogozhinë Pogradec, e cila e çon këtë linjë në kufi me Maqedoninë e Veriut, Ka një gjatësi prej 120 plus 4 kilometrash, 120 janë në tokën tonë dhe 4 kilometrat janë në zonën kufitare, pra me Maqedoninë e Veriut, dhe pritet që sipas të gjithë proceseve që ne duhet të ndjekim edhe për këtë segment që është segmenti më i madh i korridorit të 8, ne të nisim punimet dhe gjithçka tjetër në vitin 2028 sipas fazave të përgatitjes së projektit inxhinierik nga WBIF-i. Tashmë ka lindur një nevojë imediate edhe për hekurudhat e brendshme. Duke qenë se ndërtimi i një porti të madh siç është porti i Durrësit, i riu, pra porti i Porto Romanos, nuk mund të kuptohet pa një hekurudhë. Një port i kapaciteteve të tilla është e nevojshme dhe e domosdoshme ndërtimi i një hekurudhe dhe që ne ta lidhim portin e Porto Romanos me hekurudhën Tiranë-Durrës dhe më pas me hekurudhën Durrës-Rrogozhinë për ta futur atë në korridorin e 8 dhe për të dërguar këto mallra në Maqedoninë e Veriut apo në Bullgari, do na duhet që të krijojmë edhe këtë pjesë të brendshme hekurudhore, e cila lidh Sukth Porto Romano me një gjatësi prej 11 kilometrash dhe është projekt i detajuar në fazë prokurimi, i cili bashkangjitet projektit të madh të portit Porto Romanos duke e kompletuar totalisht këtë nyje infrastrukturore. Gjithashtu, e njëjta situatë na ndodh edhe në jug të vendit. Tashmë, pas pak ditësh ne do të kemi fluturimin e parë në aeroportin e Vlorës, në javën e parë të majit. Megjithatë, Portet dhe aeroportet do të kenë programin e tyre prezantues, kështu që unë do të merrem me hekurudha tani për të thënë që nuk mund të ndërtosh një aeroport i cili është disa kilometra larg qytetit dhe ta lësh të ndërlidhet vetëm me rrugë automobilistike. Është e pamundur në ditët e sotme. Ne kemi vesh për dëgjuar dhe jemi shumë të vëmendshëm në kërkesat që kanë turistët, që ka tregu. Dhe një nga kërkesat kryesore që ka çdo turist që vjen në Shqipëri është transporti publik. Transporti publik sidomos nga destinacioni kur ata zbresin dhe arrijnë në aeroportet tona. Ndaj, ashtu siç Rinasi do të ketë trenin që do ta çojë në Tiranë apo do ta çojë në Durrës, edhe aeroporti i Vlorës do të jetë i lidhur me Një shinë hekurudhore, e cila do ta çojë në qytetin e Vlorës, pra do të jetë via Vlorë dhe do të jetë një segment i gjatë 5 kilometra tren i shpejtësisë, i cili do të çojë dhe do të sjellë pasagjerët nga aeroporti i Vlorës, duke krijuar kështu dy segmente të brendshme të palidhura me korridoret dhe pa të palidhura me financimin e WBIF-it. Në ndërkohë, gjithashtu, në buxhetin e shtetit, ne kemi nisur parashikimin brenda PBA-ve të linjës hekurudhore Rrogozhinë-Vlorë. Linja hekurudhore Rrogozhinë-Vlorë është një linjë ekzistuese, e cila duhet rehabilituar, kthyer në parametrat europian, pa dyshim, sipas të gjithë parametrat të elektrifikimit të stacioneve të sigurisë hekurudhore, duke bërë kështu një ndërlidhje të veriut, duke nisur nga uh, Hani i Hotit pra dhe deri në qytetin e Vlorës. Nga ana tjetër, vetëm dje Ne kemi prezantuar në bashkëpunim me qeverinë e Kosovës një nga projektet më ambicioze dhe më të dashura, do thoja unë për shqiptarët. Hekurudhën Kuq e Zi. Hekurudha Kuq e Zi, e cila pas një studimi të gjatë që u realizua përmes një tenderi ndërkombëtar, një konsorcium austriak arriti dhe solli në tryezën tonë tre variante, duke sugjeruar si variantin më të prekshëm nga ana e qëndrueshmërisë ekonomike, por nga ana tjetër edhe i një sensi të demografisë për sa i përket zonave, variantin i cili kjo hekurudhë Kalon nga Shkodra, si kryeqendra e veriut, në drejtim të Gjakovës për t'u lidhur më pas me Fushë Kosovën. Kjo është një tjetër hekurudhë shumë e rëndësishme, e cila realizon ekzaktësisht atë që ne kemi thënë për portin e ri të Porto Romanos. Porti i ri i Porto Romanos është një port i cili nuk i përket vetëm Shqipërisë, është një port i ndërtuar për tre shtete. Është një port që do t'i shërbejë të gjithë volumeve të mallrave, transportit dhe qytetarëve të Republikës së Shqipërisë, të Maqedonisë së Veriut edhe të Kosovës. Duke qenë se është një port i dizenjuar që në gjenezën e tij, i lidhur me dy porte të tjera të thata të vendosura në Shkup tashmë, sipas ndryshimit që bëri qeveria maqedonse dhe në Prishtinë. Pra, kjo hekurudhë, përveç një ëndrre, për t'i dhënë akses të gjithë kosovarëve për të ardhur në Shqipëri në rreth 2 orë e gjysëm, 3 orë, nga ana tjetër krijon dhe një akses të plotë të lëvizjes së mallrave dhe unë këtu do të shtoja edhe diçka tjetër. Krijon një akses për Shqipërinë në korridorin e 10 përmes hyrjes nga Nishi, duke e bërë kështu vendin tonë të lidhur me tre korridore infrastrukturore të rëndësishme, me korridorin Adriatiko-Jonian, me korridorin e 8 dhe me korridorin e 10. Për infrastrukturën, për të thënë drejtën, mund të flasim shumë, por unë do desha ta përmbyllja këtu, duke thënë që sot Ashtu siç e thashë dhe në fillim të fjalës time, nuk flitet më për sasi, sa kilometra kemi bërë, sa kilometra do të bëjmë. Sot flitet Për mënyrën cilësore se si ne po e dizenjojmë infrastrukturën në ndërlidhje të plotë midis llojeve të infrastrukturës dhe në ndërlidhje të plotë midis vendeve fqinje që ne kemi, duke pasur parasysh zhvillimin ekonomik dhe social të Ballkanit Perëndimor, duke pasur parasysh aspiratat e popullit shqiptar për të qenë një vend anëtar i Bashkimit Europian dhe për të realizuar të gjithë ëndrrën tonë të Shqipërisë 2030. Shumë faleminderit për vëmendjen, shpresoj mos të jem zgjatur dhe do desha t'ia jepja fjalën kryeministrit Rama.